Muta marrin fjalën se kam 2 orë që nuk kërkoj fjalën, zotë Ruqe. Zonja Ajdari, kemi vetëm 20 minuta që kemi filluar mbledhja, s'ke 2 orë që ke kërkuar. Po mundohem sepse në pas prezantimit që... Po besoj që si e munduar, as 2 orë, as 20 minuta për të kërkuar fjalën, kështu që postoj 2 orë. Urdhoni, merreni fjalën. Faleminderit. E para një herë dua që të mbështes totalisht propozimin e zotit Murizi në lidhje me çfarë tha për ndryshimet kushtetuese sa i përket ndryshimit sistemit dhe hapjes së listave, dhe dua të kujtoj këtu që kjo nism në fakt është mbështetur jashtëzakonisht shumë. Ajdari, lutem shumë, një minutë. Tu jemi në pikën për saktimin e relatorëve, diskutimet për të mbështetur apo për të kundërshtuar zotin Murizi dhe nismëtarët, do kemi një mbledhje tjetër. Tashti jemi të caktimi i relatorëve. Si bashkëkryetare Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe si antare me e plot e Këshillit të Legjislacionit, besoj se më lejohet të bëj disa komente për sa i përket. Jo, komente jo. Pa relatorët, ke propozim? Po, kemi mbledhje tjetër për komente. Dakord, si të doni ju, por jo, si duam, si janë rregullat, zonjë, si janë rregullat. Rregullat janë këto, u bë prezantimi. Prezantimi mbaroi. Kemi kaluar te pika e miratimit të relatorëve. Zoti kryetar, zoti Murizi kërkoi, nëse ka komente nga kolegët që kanë dëshirë. Jo, se drejton mbledhjen zoti Murizi, lutem. Kryetare Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe si antar Këshillit të Legjislacionit, të komentoj mbi këtë nismë dhe të them që mbështes. Jo, zonjë, jo, s'kemi komente sot, nuk kemi komente. Murizi dhe të them pse duhet kjo kërkesë apo ky. Jo, do të bëjmë një mbledhje të posaçme. Zonjë Ajdari, do të kemi një mbledhje të posaçme. Edhe një herë, dëgjoj. Do jetë një mbledhje posaçme në parim, ta bëjmë 2 ditë, 3 ditë sa duash ti. Të flasësh 3 ditë. Por sot jemi në fillimin e organizimit punës.